Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, sonte në 45 minuta do të flasim për një parti të re që sapo është krijuar, pavarësisht se le të themi një nga përfaqësuesit e saj më me emër Kako që është aktiv në politikën shqiptare, është Partia Sfida për Shqipërinë dhe kam kënaqësinë të kem një nga themeluesit e kësaj partie, zotin Gjergj Bojaxhiu. Përshëndetje zoti Bojaxhiu, mirë se erdhe. Përshëndetje zoti Minga. Po vjen re që po përvish një mëngë të kam përshtypjen ai gesti i ambasadorit amerikan është më kujtohet atëherë, po nuk besoj se i keni përveshur se jeni po futeni në fushat apo jo. Jo, përveshja e mëngës është të paktën në rastin tim është natyrë normale se si duhen marrë përsipër gjëra dhe si duhen bërë. Po jo, nuk kishte të bënte me ambasadorin. Jo me ambasadorin, por duhet ta nis me këtë që a keni nisur ti përvisheni mëngëve për të arritur për 2017. Ne pa dyshim kemi përveshur mëngët, ka qënë me garë në Tiranës, e cila ishte një projekt për të treguar qytetarëve në Tiranë, në të veçantë për edhe në Shqipëri, që nuk kemi pak, që ka shumë që mendojnë si ne, ka shumë që nuk janë të knaqur me këtë politikë e cila punon vetëm për vetën e saj dhe jo për qytetarët. Kështu që përveshja e mëngëve ka kohë që ka filluar, thjesht ka fazat të ndryshme të punës që duhet bërë dhe të mesazhit edhe qëndrimit që duhet mbajë. Aktualisht në çfarë fazë jeni? Partia juaj ka pak kohë që është krijuar. Mund t'ju pyes për antarësinë apo jemi ende në Jo, padyshim. Antarësia juaj është tashmë konsoliduar apo është në konsolidim? Sfida për Shqipërinë është një parti e cila vjen si vazhdimi i projektit për garën e Tiranës që bëm. Është një lëvizje e cila ka pak javë që është regjistruar, pavarësisht se procesi i regjistrimit ka filluar që në pranverë, por ishte një proces i gjatë. Dhe është absolutisht një parti e cila do tjetë si tu është vepër e antarëve të saj dhe jo prone e drejtuesve të saj. Në fakt, kjo është diçka shumë populiste, zoti Bojaxhi, nëse u bëj pyetjen drejt për drejt, se në fund do ketë një kryetar kjo partia apo jo? Neve e para duhet të ndajmë diçka. Problemi me partitë shqiptare nuk është që kanë apo s'kanë kryetar. Problemi me partitë shqiptare është sepse kryetarët janë pronar të partive. Po. Kështu që këtu nuk bëhet fjala për të thënë që partia do ketë apo jo drejtues, do ketë drejtues. Sot drejtuesi i partisë është zoti Hektor Ruçi, pedagog juridiku tek Universiteti i New Yorkut. Ka një kryesi, e cila përbëhet rreth 25 vetave. Të gjithë janë qytetarë, profesionist, të gjithë janë të punësuar, se cili ka punët, angazhimet e veta. Dhe kështu që padyshim që çdo lëvizje duhet ketë edhe njerëz që duhet përfaqësojnë dhe duhet drejtojnë. Por ajo ku ne kemi ngjecur në Shqipëri, ajo ku është dështimi i ynë në mënyrën se si ne organizojmë partitë dhe lëvizjet politike, është tek fakti që ne ndërtojmë institucione, parti politike, të cilat janë bën pronë e disa individëve. Nëse ne duam të bëjmë një gjë të re, një alternativë ndryshe, të ndërtojmë një institucion politik i cili do trajtojë shqetësimet dhe problemet tona, ne duhet ndërtojmë diçka e cila është e të gjithë atyre që janë anëtarë. Dhe për këtë arsye, sfida është ndërtuar ku vullneti bazë vjen nga anëtarët dhe nga votuesit. Domethënë, kandidaturat politike që ne do nxjerrim do dalin nga një proces një anëtar një votë, jo një delegat një votë, jo theksoj, një anëtar një votë. Po. Koalicionet nëse do bëhen me vetëm mbasi të merret miratimi një anëtar një votë. Domethënë, thelbi i ekzistencës dhe politikë i kësaj lëvizje do të jetë ku anëtari vendos se cili është vullneti i partisë. Drejtuesit e partisë kanë për detyrë vetëm që të artikulojnë dhe të zbatojnë këtë vullnet të anëtarëve. Megjithatë, zoti Bojaxhi, tingëllon bukur prej kohësh fakt një anëtar një votë, por ne kemi tre precedent, tre parti ku ky proces do të treja partitë ka dështuar, si në Partinë Socialiste, si në Partinë Demokratike, ashtu dhe Televizia Socialiste për Integrim, ka patur gara, por shpeshherë fiktive, pra nuk kemi patur realisht implementim të parimit një anëtar një votë. Cila është garancia që do të ndodhë në partinë tuaj? E para, në këto parti asnjëherë nuk është bërë votimi një anëtar një votë. Më lini t'ju theksoj që është bërë një anëtar. Ja t'ju them, me që ma thatë, më lini t'ju ndihmoj me që ju de juro. Ju si anëtar të medjes, si pjesëmarrë të medjes, nga njëherë nuk i shikoni gjërat me detaje. Okej.
Partia Socialiste ka bërë votim një delegat një vot, nuk ka bërë kur votim një antar një vot. Jo, ka votuar një antar një vot. Për këtë jam i sigur. Nuk kanë votuar, të sigurojë, nuk kanë votu kur 80.000 apo sa pretendon Partia Socialiste. Kështë procesi një delegat një vot. Edhe tani votimi që u bëj fundit, në Partinë Socialiste, ishte një delegat një vot, nuk ishte një antar një vot. Këto janë mashtrimet që partit politike i bëjnë qoftë medias, qoftë qytetarëve shqiptarë, ku duke përdorë një gjuhë evazive, lihet në kuptohet sikur aty ka pak një proces transparent dhe të shëndetshëm. Por, për te kësaj, është e pamundur që procesi një antar një vot këtë vlerë, kur këto parti janë bazuar në patronazh, në qoftë se ata që janë antarë këtyre partive, jetojnë, punojnë në këto parti, sepse marrë një vënd pune, fusin fmitë të tyre në punë, atëre procesi është totalisht fiktiv. Procesi një antar një vot ka vlerë, kur antarët nuk janë të kapur nga leadership i partisë. Sfida nuk ka ministra, nuk ka deputet, nuk ka poste, nuk ka ofiqe, kështu që ata që do jenë antarët dhe votojnë, do votojnë vullnet në tyre, sepse nuk ka mundësi as Gjergji, as Denisi, as Koloreto, as Blendi, as Silvi, që ti manipulojnë ose ti mbajnë me diçka. Me qartë. Kështu që ky e para një... Kjo është garancia si pas jush. Pra fakti që... Garanci, shiko, garanci mund të ketë sa dush, dhe unë mund të them, po do futem në detaje teknike se si është ndërtuar procesi nga brënda. Po. Ajo që unë të them është kjo, që sfida është ndërtuar në këtë mënyrë. Kemi bërë një analizë të gjithë pisliqeve, që partit politike kanë bërë rrath parë brënda vetës tyre. Po. Dhe kemi ndërtuar një model i cili të jetë imunizuar ndaj këtyre pisliqeve. Ky është një hap i nevojshëm, por jo i mjaftueshëm që Shqipëria të shikojë një ndryshim real. Atëherë, që të flasim pak më konkretisht zoti Bojaxhi. Cila është platforma juaj? Unë mendoj që deri tani kjo që folim ishte shumë konkret. Por unë e kisha më tepër tek skepticizmi që kanë qytetarët. Pra, për të çbetonizuar këtë sistem politik ku tre partitë kanë monopolin e gjithçkaje, duhet shumë për te fjalës. Ju mendoni që ta arrini me fjalë këtë apo ka edhe aksion tjetër politik? E para që politika fillon me fjalë, nuk fillon me kazëm apo. Po, patjetër, patjetër. E dyta, nëse do të flasim për besueshmëri, do të flasim çfarë është shqetësimi sot. Shqetësimi dhe problemi që ne kemi radhë parë me këtë politikë është fakti që ne nuk besojmë tek njëri tjetri. Po. Kjo klasë politike ka hedhur aq shumë vrell, ka shpifur aq shumë sa ka bërë çdo gjë të pabesueshme. Kështu që nëse ne duam të kemi mundësi për të bërë ndryshim të jetëve tona, po. Ne duhet ndërtojmë një mekanizëm ku ne të besojmë te njëri tjetri. Dhe ndërtimi në mënyrë se është ndërtuar sfida është pikërisht për këtë, që ne duke qenë bashk udhëtar në këtë rrugë, ne mund të fitojmë besimin e njëri tjetrit. Nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, çdo programi të bukur ekonomik, arsimor, shëndetësor që ne të paraqisim nuk do jetë i besueshëm. Programi do jetë besueshëm kur qytetarët ta kuptojnë që ndryshimi fillon nga sjellja jonë. Ndryshimi fillon ku ne të marrim në dorë dhe në pronësi projektin politik dhe institucionin politik. Duke e lënë politikën disa individëve, ky është një gabim që ne kemi bërë dhe na ka kushtuar shumë rënd. Po. Domthonë, duke e thënë këtë gjë, jo për të evituar çështën e programit, që do shkojmë edhe atje, duke thënë këtë gjë duhet të kuptojmë diçka, që korrupsioni nuk fillon kur një parti shkon në pushtet dhe merr vota dhe fillon qeverisë. Korrupsioni fillon që nga në gjenezë, në mënyrë se si këto parti politike janë ndërtuar dhe krijuar. Po. Nëse këto parti funksionojnë me patronazh dhe me servilizëm brenda vetes tyre, ky është morali dhe lloji njeriu që është seleksionuar brenda tyre. Këto janë individët protagonistë, të cilët janë seleksionuar brenda këtyre institucioneve politike. Po thoni që sfida për Shqipërinë është imune nga ky? Po, ajo që un po them është nëse ne duam që Shqipëria të ketë një alternativë të re, po? Ne duhet ndërtojmë një parti politike, qoftë sfida apo kushdo tjetër, e cila të rregulloj këtë defekt që në gjenes ku ndërtohen partitë politike. Nëse sfida e arrin dhe e tregon me shembullin e saj të brendshëm këtë gjë, atëherë sfida do jetë një alternativë dëjnt për qytetarët dhe për të gjithë problemet e Shqipërisë. Nëse sfida nuk arrin ta bëjë këtë gjë as brenda vetes vet, atëherë ne nuk kemi çfarë modeli që t'i tregojmë qytetarëve. Domthoni vetëm model real që mund t'i tregojmë qytetarëve sot është që atë moral, ato vlera që ne pretendojmë, në radhë parë të jetëzojmë dhe të bëjmë pjesë e marrëdhënieve tona të brendshme. Okej, zoti Bojaxhi, unë jam një qytetar dhe gjithashtu gazetar dhe kam informacion në perspektivën politikë. Dhe jam ulur, po dëgjoj zotin Bojaxhi për alternativën e tij. Çfarë ka ndryshe nga tre partitë përveç këtij momenti të parë që ju thoni ne jemi, le të themi, duke mos patur garanci për t'i ofruar, ose duke mos i ofruar asgjë simpatizantëve tanë,
dhe jemi të imun nga korrupsioni. Është mjaftueshëm për të marrë votat e shqiptarëve? Ose për të bindur shqiptarët? Unë e para do të bëja një korrigjim, nuk është alternativa e ti, e Gjergj Bejaxhiut, është alternativa e sfidës. Okej, okay, dakor. Që të jemi të qartë. Jo, se këtë kemi tendencë të personalizojmë gjërat. Sigurisht, po mos ta bëjmë, mos jemi më katolikë se Papa, kam përshtypjen. Jo, absolutisht, unë mendoj që ne duhet bëjmë më katolikë se Papa, sepse jemi aq thellë në grop dhe duhet të jemi aq të qartë, transparent dhe korrekt me njëri tjetrin dhe duhet të fillojmë të kërkojmë llogari njëri tjetrit aq shumë sa duke toleruar për gjërat vogla, pastaj përfundojmë me këtë katrorë që kemi. Kështu që po, mendoj që duhet bëjmë më katolikë se Papa. Megjithatë, unë do të thoja që disa nga prioritetet që ne duhet të trajtojmë si sfidë janë fakti që zëri qytetarëve nuk dëgjohet. Ku kemi një klasë politike të dështuar, e cila nuk prodhon zgjidhje, nuk prodhon alternativa dhe nuk arrin të krijojë një mirëqenie ekonomike, unë mendoj që ka ardhur koha që qytetarët në Tiranë dhe në Shqipëri të fillojnë të përdorin mekanizmin e referendumit për çështje specifike. Ju e dini shumë mirë që dhe në garën e Tiranës, unë kam pasur referendumin si një nga pikat kryesore të platformës tonë. Referendumi është një mekanizëm që teorikisht ekziston kushtetunën e Shqipërisë, realisht Shqipëria nuk ka përdorur kur referendumin si lëvizje nga qytetarët për të kaluar në një proces vendimarrje. Kështu që përdorimi i referendumeve për çështje të rëndësishme, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel kombëtar, ka nevojë të bëhet pjesë e veglave, e mjeteve që ne si qytetar kemi për të ngritur zërin tonë dhe për të marrë vendimarrje. Kjo duhet dhe është e nevojshme për një arsye shumë thjeshtë. Kjo klasë politike ka dështuar, kjo klasë politike nuk na lejon me këto parti që kemi të ngrëmë zërin tonë dhe ne duam t'i themi qytetarëve që nuk duhet besojnë thjesht tek sfida, duhet besojnë tek vetja e tyre dhe që të besojnë tek vetja e tyre duhet shpeshherë të ngrënë zërin dhe të votojnë për çështje specifike që janë shqetësim i shumicës prej nesh. Kjo është elementi i parë. Elementi i dytë është niveli i korrupsionit në administratën politikë. Po. Ne këto ditë kemi parë se si po bëhet në gjykatë kushtetuese po trajtohet çështja e ligjit në lidhje me vetimun. Po. Bile sot ka patur mjaft debate edhe interesante ku gjyqtarët madje kanë kërkuar llogari në farë mënyre deputetëve të djathtë se a legjitimohen ata për të qenë pjesë e këtij procesi apo jo. Pra ka pasur një debat e interesantë dhe juridik në këtë sens. Unë nuk e di nëse deputetët e një pale apo një tjetër mund të legjitimohen për të marrë pjesë dhe për të bërë ankimin në gjykatë kushtetuese. Ajo që unë di them është kjo, që Shqipëria nuk ka nevojë vetëm për të rregulluar sistemin e drejtësisë. Korrupsioni në sistemin e drejtësisë ka lindur si pasojë e korrupsionit të thellë politik që ne kemi. Neve filluam reformën për drejtësi duke thënë problem janë kapja e sistemit nga politika dhe korrupsioni në drejtësi dhe po e përfundojmë reformën duke thënë vetëm korrupsion në drejtësi. Korrupsioni është një simbioz që është krijuar midis politikës dhe segmenteve të ndryshme të administratës. Po, megjithatë zoti Bojaxhiu, e dini shumë mirë që reforma në drejtësi ka një flamurtar dhe mbështetës fuqishëm që është qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe në perceptim tek qytetarët është krijuar ideja se duke pastruar gjysorin, do jetë më pas gjysori që do bëj pastrim edhe tek politika. Ju nuk e shikoni një rrugë normale, jo, shumë parlamentar, shumë deputet, do të bëhen nesër pjesë e këti pastrimi nga ana gjysorit. Nuk i shkon kjo rrugë? Zoti Minga, unë e vlerësoj shumë mbështetjen që Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë dhënë për të shtyrë që ne të kemi një reformë sa më të thellë në sistemin e drejtësisë. Po. E mbështes një reformë sa më të thellë në sistemin e drejtësisë, por e parë, unë mendoj që në ratë parë ndryshimi fillon nga ne, nuk fillon nga të huajt. Unë nuk mendoj që Shqipërinë do të rregullojnë të huajt, unë mendoj që Shqipërinë do të rregullojnë shqiptarët. Pa? Kjo jo për të bërë nacionalizëm, unë nuk jam nga ata që shkel ligjin gjithë muajin dhe në fund muajit shkoj në një ndeshje dhe bëj nacionalistin. Unë mendoj që patrioti më i mirë sot është ai që zbaton ligjin për ditë. Ai që e do me vërtet Shqipërinë duhet zbatoj ligjin. Por, do të thoja që pavarësisht mbështetjes nga ndërkombëtarët për këtë reformë, kjo reformë, si çdo lloj reforme tjetër gjatë këtyre 25 viteve, nuk do t'i japi rezultatet e veta të plota, ose ato që ne presim, në qoftë se do të qëndrojë si reformë në këtë kontekst politik. Reformat janë teknike. Ne kemi nevojë që me vullnetin e votës, me vullnetin e kësaj shoqërie, të japim një mesazh ndryshe politikës. Nëse ne nuk do t'i japim, ky presion që sot vjen kryesisht nga ndërkombëtarët, nesër edhe mund të zbehet.
Ne kemi nevojë që të marrim pronësi projektin. Projekti nuk është ndërkombëtarëve, duhet jetë i popullit shqiptar. Po. Kjo është e para. E dyta, për të shkuar tek reforma, ne nuk jemi thjesht për vetting të sistemit të drejtësisë. Po. Ne jemi për vetting të thellë të gjithë sistemit politik dhe administrativ në Shqipëri, që do të thotë në vetting duhet kalojnë dhe ministrat, në vetting duhet kalojnë dhe zëvendësministrat, në vetting duhet kalojnë gjithë ato drejtues të lartë të shtetit, drejtor, drejtor kompanisë, drejtor i keshit, jo SHE-s. Këtë do ta bëj drejtësia e re, zoti bëhet. Jo, kjo nuk e bën drejtësia. Sot neve po flasim vetëm për vetting në sistemin e drejtësisë, i cili për mua është një element i nevojshëm, por jo i mjaftueshëm, sepse sot Shqipëria nuk ka vetëm problem sistemin e drejtësisë. Neve sot kemi problem me gjithë sistemin administrativ dhe ekzekutiv, i cili është bërë peng e politikës. Neve sot problemin kryesor nuk kemi thjesht se si bëhen ligjet në parlament. Ne problemin kryesor i kemi që ato ligje edhe të këqija nuk arrin as zbatohen. Nuk zbatohen sepse kemi patronazh, kemi klientelizëm, kemi korrupsion. Dhe kjo gjë nuk e zgjidh vetëm gjyqësori. Gjyqësori, faza e parë që mund të trajtoj është kur dy individ kanë konflikte dhe shkojnë për çështje pronash. Po gjyqësori nuk mund të shkojë nga mbrapa për çdo proces, për çdo hallk zinxhirit ekzekutivit, i cili sot është i korruptuar dhe i manipuluar. Më lini t'ju bëj diçka. Po. Sot neve kemi një stadium i cili po bëhet i ri. Po. Ka 6-4 muaj që punohet në stadium. Po. Ka pasur vetëm leje prishje deri para 3 javësh. Ndërsa ju që kaloni aty të përdit për ditë, keni parë që aty kanë filluar punimet para 1-2 muajsh, janë bërë gërmime në sheshit Italia pa leje. Domethënë, kemi gjithë elitën politike, administrative, gjyqësore, prokurorin, gazetar, media, biznesmen, shoqëri civile, të cilët kalojnë aty, aty është bërë ndërtim pa leje dhe nuk e kanë ngritur zërin askush. Në sistemin e prokurorisë ka një kallëzim penal që është bërë para 2 muajsh. Po thonë që stadiumi është ndërtim pa leje, zoti Bojaxhi? Un po them që deri para 3 javësh stadiumi ishte ndërtim pa leje. Sot që ne po flasim në sheshin Skënderbej, ka leje vetëm për punimet në sheshin, për sheshin që do bëhet, ndërsa kanë filluar punimet për një parkim nën tokësor. Ka dalur kryetari i bashkisë para 2 javësh dhe ka bërë reklam punës vet për ndërtimin e parkimit. Ai parkim edhe sot e kësaj ditë që ne flasim është pa leje. Dhe neve jetojmë në një shtet që si ky shtet bashkë me sistemin e drejtësisë që ne kemi në vitin 2015 kanë ndëshkuar me vendime gjykate 619 qytetarë në gjithë Shqipërinë për ndërtime pa leje. Midis tyre edhe një qytetar i cili ka bërë mur rrethues të pronës vet pa leje. Nga ana tjetër kemi pushtetarë të cilët bëjnë ndërtime në mes të Tiranës pa leje me beton dhe dalin dhe reklamojnë sikur është një punë e mirë. Kjo do të thotë që ne këtu kemi një pushtet me arrogancë. Kemi pushtetarë dhe politikanë që mendojnë që janë mbi ligjin. Kemi njerëz që mendojnë që institucionet janë mbi ligjin dhe mbi qytetarët. Në fakt këto institucione duhet të shërbejnë qytetarëve dhe duhet të jenë të barabarta me ta përpara ligjit. Zoti Bojaxhi. Domethënë, jo dakor, do t'ju pyes se si ju synoni. Po, para se të themi se si do ta rregullojmë, jo, duhet synoni që ta prishni këtë establishment, këtë kam pyetur politikisht, ëh? Me establishmentin prishet shumë kollaj, vetëm me votë. Me votë. Nuk prishet as me llafe, as me teza të bukura, por duhet të them një gjë. Përpara se ne të shkojmë se çfarë duhet bër, ne duhet bëjem dakord që çfarë nuk shkon. Domethënë, ne duhet bëjem dakord që varfëria është shkak apo pasoj? Unë mendoj që është pasoj. Po. Varfëria në Shqipëri vjen si pasoj e korrupsionit, i patronazhit, faktet që të rinjt nuk shkojnë në shkolla dot. Nuk dinë se çfarë duhet mësojnë për të futur në universitet, vjen si pasoj e korrupsionit dhe patronazhit. Nëse neve nuk i vëmë pikat mbi i, ku qëndron problemi, dhe jo thjesht pasoja, po shkaku, dhe nuk të zgjidhim shkaqet, atëherë neve nuk kemi duke ofruar shoqërisë shqiptare dhe qytetarëve një alternativë tjetër. Thjesht po bëjmë zhurmë si gjithë tjerë dhe përpiqemi të tregojmë interesant dhe çuna modern. Më lini t'ju jap një shembull. Dje dëgjova me vëmendje në lajme kryeministin që foli përpara mjekëve. Po. Dhe foli lidhje me çështjen e tenderave. Po. Tenderat nuk zgjidhen duke thënë tendera s'do t'i bëj ministria apo do t'i bëj dikush tjetër. Ne po flasim jo kush do t'i bëj tenderat, ne po flasim pse ka korrupsion për tenderat. Ktu kemi një klasë politike e cila nuk zgjidh problemin, ndryshon argumentin, ndryshon mënyrën se si e ndërton argumentin. Neve kemi klasë politike ku ne flasim në Valbon është zonë mbrojtur, nuk mund të ndërtoni hidrocentrale. Del kryeministri dhe thotë në Valbon neve do ndërtojmë hidrocentrale të cilësisë më të lartë të Europës perëndimore. Unë nuk po flas se çfarë cilësie do ketë turbina hidrocentralet. Unë po flas çfarë standardi kanë zonat e mbrojtura në Shqipëri. Janë të mbrojtura apo nuk janë të mbrojtura? Domthonë, ne kemi një klasë politike e cila është gjithkohon duke ndryshuar debatin. Është gjithkohon duke ndërtuar argumenta
për gjëra fiktive që ne nuk na shqetësojnë. Para se të kalojmë tek çështja politike, se do t'ju pyes prapë në funksion të 2017-s, meqense po flasim për gjykatën kushtetuese, dua t'ju bëj një pyetje zoti Bojaxhi, duke rimarrë edhe një perceptimin e opinionit publik. Sot ambasadori amerikan ka qenë në seancë bashkë me ambasadorin Blautin, duke përforcuar edhe një herë bindjen tek qytetarët se nëse nuk do të ishte insistimi tyre, ne edhe votimin nuk do ta kishim në parlament. Por çfarë ndodh në janar me ardhjën e Donald Trump? A do të jetë kaq insistues se ish Donald Lu apo duke njohur politikën amerikane, zoti Bojaxhi, mendoni që do të ketë një tërheqje nga ambasadori aktual? Duke qenë se ndryshojnë tërësisht linjat, republikanët kanë tjetër qasje, demokratët kanë tjetër qasje. Po, si e gjykoni? Unë do të gjykoja që nuk ka rëndësi nëse po flasim për Donald Lu apo Donald Trump. Politika e shtetit amerikan në Shqipëri në thelb nuk do ndryshojë. Shteti amerikan është interesuar që Shqipëria, si dhe shumë vende të tjera të Ballkanit, në mënyrë të veçantë Ballkanit Perëndimor, të jenë vende që kanë eliminojnë korrupsionin, e luftojnë korrupsionin, kanë një zhvillim ekonomik dhe nuk janë vende të radikalizmit fetar. Për këtë arsye, unë nuk mendoj që do ketë ndryshim. Dhe edhe në raport me këtë reformë? Edhe në raport me këtë reformë. Dhe nuk ka rëndësi, i vëmë theks më shumë se çdo tuajve. Por nuk ka rëndësi çfarë do Amerika, çfarë duam ne rreth parë. Jo, e qartë, por... A duam ne një jetë më të mirë, a duam një shoqëri më të drejtë? Zotë, flasim hapur, nuk e di nesër në 2017-ën çfarë do bëni ju dhe forcat e reja në raport me politikën e vjetër. Por ajo çfarë ne kemi parë deri tani, e vetmja garanci madje edhe për këtë reformë ka qenë faktori ndërkombëtar. Prandaj ne insistojmë shumë te kjo, ju ndoshta njihni më mirë amerikanën dhe keni një qasje tjetër, por ajo çfarë ndodhi në Korrik ishte evidente. Pa ndërhyrjen atyre dy ambasadorëve, nuk mund të them asnjë nga partitë, por nuk do të kalonte reforma. Mbase shoqëria shqiptare dhe populli jon dhe ne, po, duhet të fillojmë të mendojmë që fakti që ne kemi këtë klasë politike do të thotë që duhet ta ndryshojmë këtë klasë politike. Dhe kjo ndryshohet me votë. Shqipëria sot në gjendin që është, në situatën që është, është bërë me votë, nuk është bërë nga qielli. Nuk ka ardhur as Amerika, as Greku, as Serbia, as Bullgari na bëj kështu siç jemi. Ja kemi bërë vetes tonë, neve duhet të reflektojmë në radhë parë si individ dhe pastaj edhe së bashku si shoqëri, të dim çfarë kemi bërë gabim, si kemi votuar dhe si ky votim si pasojë ka sjellë këtë rezultat dhe për llojin e njerëzve që kemi votuar, dhe të votojmë ndryshe, të mendojmë ndryshe dhe të rregullojmë gabimet që ne kemi bërë. Neve duhet të fillojmë të shikojmë pak brenda vetes tonë dhe në mos varemi ka shumë nga tuajt. Është shumë mirë që Shtetet e Bashkuara na mbështesin dhe duan që ne të shkojmë në këtë drejtim. Por kjo në radhë parë duhet të jetë interesi jon përpara se të jetë tyre. Okej, okay, atë të flasim te kjo çfarë ju mund të bëni. Ju në fakt zoti Bojaxhi në zgjedhjet e 2015-s bët një test se ku mund të jetë mbështetja ndaj partisë suaj. Ndolët relativisht mirë, le ta themi, nuk po them shumë mirë, se po të ishit shumë mirë, besoj do ishit fitues, ajo do ishte shumë mirë rezultat për ju, por le të themi relativisht mirë, moret mos do ka bëjë 10% apo 16.000 vota. 16.000 vota. Është 6.6% të elektoratit të Tiranës. Ju kënaq dhe në raport me rrethet si është situata? Keni një ide se si është mbështetja në rrethe? Se në Tiranë pak e shumë elektorati është dhe pak më cilësor se sa në rrethe përndaj. Denis, mua nuk më kënaq numri votave, mua më kënaq që Shqipëria të jetë një vend i drejtë, ku ne të jetojmë, të punojmë, të dimë që ligji është kështu dhe ta zbatojmë dhe mos e kemi mendjen tek miku apo kush është në administratë apo kush po vjen inspektor sot apo nesër. Po. Që një qytetarët kanë vende pune, të kanë një mirëqenie, të kanë diçka për të çuar në shtëpi dhe për të rritur fëmijët e tyre pa pasur mendjen se me çfarë do të ushqejnë nesër. Kështu që në këtë këndvështrim, në qoftë se duhet 5.6% e votave që kjo të arrijet, shumë mirë. Në qoftë se duhet më shumë, ne do luftojmë derisa të arrijmë atë numër ku këto qëllime të arrijnë. Cili është kundërshtari juaj kryesor në këto zgjedhje? E gjithë elita politike dhe korrupsioni dhe patronazhi që është krijuar në një segment të madh të shoqërisë shqiptare bashkë me politikën. Pra ju do i drejtoheni publikut për një votë ose le të themi kundër tre partive kryesore apo e gjithë klasa politike? Ne e para njëherë sfida e ka shkruar në statutin e saj që për vitin 2017 ne nuk do bëjmë koalicion me asnjë nga partitë parlamentare. Domethënë sfida do dalë në betejë kundër partive që kanë sot deputet në parlament, të cilat janë përgjegjëse për këtë situatë. Qoftë edhe me një deputet për shembull, janë disa parti me një deputet. E kemi të shkruar në statut që për mandatin 2017-2021 nuk mund të ketë koalicion me asnjë nga partitë parlamentare. Është shkruar bardhë me zezë, nuk ka rëndësi ka një apo
71 deputet. Po. Ky nuk kjo nuk ndryshon. Përveç kësaj, ne vendimarrja për të bashkunuar me të tjerët është me proces një antar një vot, kështu që un kam një vot si gjithë tjerët, kur të vi momenti nëse dikush do dalë dhe do promovojë mbështet bashkëpunimin në një parti tjetër, un do votoj si gjithë antarët e tjerë. Për sa i takon Aladve, Aladat tonë janë shumë thjesht, janë qytetarët. Aladat janë qytetarë, këtë e thonë gjithë zoti Bojaxhi, megjithatë për shkak sistemit do ju duhet një Alat më tepër në krahun tuaj që të jetë me ju dhe me qytetarët. Ju deri tani identifikoni ndonjë parti në aspektin politik që mund të jetë zoti Minga kemi 25 vjet. Po. Që nën petkun e duhet patjetër të bëjmë një koalicion se jemi në vegjë. Jo, dregjit. Sistemi, nuk po them se ky sistem është më i vështirë. Sistemi. Dhe ne po dalim për të thënë ky sistem sado që tjetë, nëse qytetarët duan dhe kanë vullnetin, mund të ndryshojnë. Dhe në këtë këndvështrim, ne nuk do bëjmë koalicion, thjesht sepse nga halli do duhet bëjmë koalicion. Ne kemi dalë për të treguar këto parime, këto vlera, këto shqetësime që ne mendojmë që kemi, këto shqetësime që në radhë parë ne nuk kemi të përfaqësuar dhe mendojmë me mira, me 10 mira qytetarë nuk janë të përfaqësuar, dhe nuk kemi pse trëmbemi nëse neve nuk nxjerrim dot, nuk kemi nesër në qeveri se nuk kemi shumicën. Ne duhet të dalim dhe të shprehim vullnetin ton. Kur u bë gara Tiranës, unë nuk besoj që ju të keni dëgjuar në herë që të themi ne do fitojmë bashkinë e Tiranës. Ne garën e bëm për treguar që jemi këtu, nuk kemi vdekur, jemi qytetarë që kemi moral, kemi ndërgjegje, punojmë, e fitojmë gjërat me djersën e ballit dhe nuk jemi pak. Këtë gjë do ta vazhdojmë edhe për 2017 dhe më tej. Duhet ju pyes pak për spektrin e partisë suaj, zoti Bojaxhi, ku është partia juaj? Ju pak e shumë profili juaj, pak nga ajo që ne dimë, është i djath, pa, ju keni qenë pjesë e Partisë Demokratike dhe pak të në perceptim është ka një perceptim se ju i përkisni spektrit të djath. Edhe partia juaj, apo është një parti që... Në qovë se ju po flinsni për sfide për Shqiprin, po? Se ngele duke thënë partia juaj sikur është pronë private. Ja, juaj në sensin në qofse, e me se përfajsoni sot në këtë bisedë. Në qovë se... Kune kutova mesajin duaj. Në qovë se partia dhe ishte pronë private, s'kemi nevoj parti 3, kemi 120 parti që janë prona private. Po. Të një njëri... Mua më vjen mirë që politike nuk e keni marë mision jetë avdekje, zoti Bojaxhi, ndaj ndoshta jeni më të lirshëm për të... Unë politikën e kam marë si një thirrje që nuk mund të pranoj dhe nuk mund të jetoj në një shoqëri ku të keqes si thonë hajde se kështu është jeta. Është vetëm kaq, nuk ka asgjë më shumë. Për sa i takon sfidës dhe angazhimit sfidës më tej, unë do jetoja këtë gjë. Që neve kemi 25 vjetë që hedhim baltë me njëri tjetrin, kemi inkurajuar dhe kemi lejuar këtë klasë politike dhe këtë media, se do bëhet një kritikë ndaj medias, që unë gjykoj që sot ka filluar të bëhet pjesë e problemit, nuk është më pjesë e zgjidhjes, e cila na ka bërë të mendojmë që ne jemi të gjithë të dyshuar, të gjithë kemi nga një skem, kemi nga një prapasken, të gjithë kemi dikush që na mbështet, po në fakt është një dorë e fshehtë që na sjell këtu. Dhe ky nivel mosbesimi, skepticizmi, fatalizmi është ajo që ne na mban rrun status quo-n. Dhe status quo-ja është keq për ne si qytetar dhe mirë për këtë klasë politike. Këta nuk kanë nevojë të tregojnë që janë më të mirë se ne. Këta mjaftojnë që të hedhin helm dhe bardh dhe të mendojnë, na bën mendojnë që ne jemi të gjithë maskarenj. Këta duan të mendojnë që në këtë shoqëri nuk ka njerëz ndershëm, sinqer, të zot, taft, profesionist, të cilët mund të kenë një thirrje publike, mund të kenë një shqetësim, të cilën duan ta ndajnë me qytetarët e tjerë. Në qoftë se ne do t'i lejojmë që ne të jemi gjithë një lloj, si kshu thon të gjithë, kshu bëjnë të gjithë, të gjithë kanë dalë nga sistemi, atëherë neve nuk do ndryshojmë dot veten tonë. Nëse neve do fillojmë themi që të gjithë kanë dalë nga sistemi, atëherë neve nuk do kemi kur njerëz të cilët dinë se çfarë shkon gabim me sistemin, dinë të zgjidhin problemet dhe dalin dhe të prezantojnë një plan dhe një projekt. Kjo lloj mënyre e të folurit, e të menduarit, është ajo që ne na mban grop. Dhe ne kemi nevojë të dalim nga gropa sepse ne po rreshkemi si shoqëri. Të rinj tan, fëmit tan, po i çojmë duart tona larg Shqipërisë sepse nuk e shikojmë dot të mundur, nuk pranojmë që fëmit tan të rriten në një vend të tillë. Dhe dorëzohemi duke thënë më mirë të ikin fëmit jashtë sesa të jetojmë këtu dhe të rrisim këtu. Investimin ton më të madh si njerëz, po, për një prind, për shumicën e prindërve, investimi më i madh financiar dhe shpirtëror është fëmia e tij. Dhe ne po rrisim fëmijë të mirë,
të moralshëm, përpiqemi që të edukojmë, të bëjmë njerëz sa më të aftë, sa më profesionist dhe do i hedhim ku? Në këtë treg ku njeriu e fiton punën me mik, me servilizëm dhe jo me merit. Domthonë ne jemi duke përgatitur fëmijët për një botë që nuk është Shqipëria. Dhe kemi dy zgjidhje, ose këto fëmijë të çojmë jashtë, ose të luftojmë që ky vend të jetë një vend ku fëmijët tan të kenë mundësi të jetojnë dhe të vlerësohen për ato merita që kanë. Okej, okay, megjithatë nuk më përgjigjet zoti Bojaxhi nëse jeni majtas, djathtas në qendër. Më thuaj zoti Minga, cilë nga problemet që sot ka Shqipëria ka të bëjë me ideologjitë majtës së djathtë? Jo, dakord jam unë, po gjithsesi. Jo, po lutem, domethënë ju doni që ne të ndërtojmë një parti për letra apo të ndërtojmë një parti e cila duhet zgjidhë problemet që sot ka Shqipëria? Nëse ju më thoni një problem, jo e kam seriozisht, po dakord, jo ju a them një problem që ka të bëjë me ideologjitë majtë të djathtë që nuk shkon në Shqipëri, atëherë unë do ju përgjigj. Çështja e varfërisë për shembull zoti Bojaxhi që kjo qeveri nuk e ka zgjidhur dot as qeveritë e tjera, po pse s'e ka zgjidhur? Sepse janë të majta dhe djathta? Jo, nuk ka politika sociale në këtë vend. Prandaj se jo zoti Minga, varfëria nuk është zgjidhur sepse një ekonomi nuk mund të zhvillohet, nuk mund të krijojë vende pune, nuk mund të rrisë mirëqenien në këtë korrupsion dhe paqartësi që ne kemi të pronës të çdo gjëje. Sot si një qytetar i thjeshtë që do rrisi do si thash fëmin e vet, ti e rrit fëmin, e edukon, e çon në universitet, e çon në gjimnaz, i thua bëj këto gjëra sepse nëse do të shkosh nesër të studiosh arkitektur dhe kur fëmia i ka mbaruar 4 vite, aplikon për të shkuar në universitet arkitekture, merr vesh që ka ndodhur një katror e madhe dhe ky kurs s'b ka, ai kursi nuk paska qenë kaq i mirë. Kjo është arsyeja që Shqipëria nuk zhvillohet. Kjo është arsyeja që Shqipëria nuk ka mundësi të zhduket varfërinë. Varfëria nuk zhduket duke i dhënë lëmosh dikujt. Po si zhduket për momentin? Varfëria për momentin. Ja do vini po, ku do ti marrësh, më fal, ku do ti marrësh lekët për t'ia dhënë atit varfrit? Po, nëse ti biznesin po e shtryll, po i rrit taksat dhe nuk i mbledh taksat. Nuk i lejon njerëzit të cilët fitojnë me aftësitë që ka. I jep tenderat me korrupsion, koncesionin me korrupsion. Kush do bëj ekonomi? Po pikërisht pra zoti Bojaxhi, ja erdhët ju nesër në pushtet, keni një shifër dramatike sepse këtu fillon mos sinqeriteti çdo qeverie. 30-40% e kësaj e popullsisë së këtij vendi është nën minimumin etik. Si e zgjidhni këtë hall? Ky hall zgjidhet duke përdorur dhe duke ndaluar, duke ndërprer keq përdorimin e burimit më të madh që ka Shqipëria. Ne mendoni që ne ka çdo qeveri ka fondet mjaftueshme për ta? A mund ta marrë? Po, patjetër. Dhe keq përdorimi më i madh i burimit që ka Shqipëria është burimi njerëzor. Neve nuk do bëhemi kurrë vend nëse ne nuk i japim njerëzve çdo individi qartësinë që çfarë duhet bëjë në jetë për të qenë i suksesshëm, për të çpalosur talentin, aftësitë e veta, ambicet e egot e veta. Nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, nuk ka rëndësi flasim majtas djathtas apo. Okej, okay, po kjo zoti Bojaxhi dhe insistoj. Kjo është çështje që do pako, po unë po si them për atë në fshat që nuk ka as lek për bukën e gojës. Si zgjidhet halli ti? Sot shtresat më të varfra nuk janë ata që janë fshat, po, sepse ai që kanë fshat është i varfër, po e ka një cop tok, e ka një lop dhe arrin të mbijetoj duke punuar. Okay, ata që janë qytetarë. Stresa më e varfër janë ata që jetojnë në periferi të qyteteve, po, ku nuk kanë mundësi as gjen një punë, po, nuk kanë mundësi as punën tokën. Po, dhe si bëhet zgjidhja për ta? Si bëhet zgjidhja për ta? Po. Duke i dhënë mundësi që ato të punësohen. Se unë deri tani asnjë qeveri nuk më ka dhënë përgjigje për ta. Duke i dhënë mundësi që të kenë vende pune po, për të punësuar. Po ku do punësohen ata? Po duke çliruar këto kapacitete që janë të ndrydhura, duke i lejuar njerëzve që duke punuar, duke investuar të kenë qartësi. Pse do investoj dikush në një vend si Shqipëria? Nuk ju bën ju përshtypje që kur vjen një qeveri, është një grup biznesi lidhur me atë parti që fillon lulzon dhe investon, sepse pjesa tjetër janë të trembur, se nuk dinë, nuk kanë siguri. Kur hikën kjo parti vjen një tjetër, fillon tjetër një na lulzon një grup tjetër biznesesh. Pse ndodh kjo? Nuk zhvillohet ekonomia duke pasur favor dhe marrëdhënie personale një politikan me biznes. Ekonomia zhvillohet kur çdo qytetar, çdo njeri që ka dy parë mend, që ka dy lek, e di të qartë kush është ligji, e di të qartë se cilat janë praktikat dhe si duhet investojë ato fonde të krijojë vende pune. Nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, ne do ngelemi gjithmonë një vend i ndrydhur dhe një ekonomi i ndrydhur, siç edhe ka ndodhur. Zhvillimi gjatë këtyre 25 viteve nuk ka ardhur sepse kemi pasur një menaxhim nga shteti shqiptar dhe nga politika. Ka ardhur sepse ne ishim një vend aq i varfër dhe njerëzit kishin aq shumë energji sa thjesht i shpërthyen këtë energji dhe ndërtuan diçka. Jo gjithmonë është ndërtuar mirë, jo gjithmonë është investuar mirë për shkak të deformimeve që vijnë nga klasa politike. Nëse ne duam të rregullojmë të ardhmen tonë, ne duam të heqim këto deformime që i bëhen burimeve njerëzore, kapaciteteve njerëzore, të qartësisë që ka njeriu se si të investojë dhe çfarë duhet bëj. Ne këtë sot nuk e kemi. Ne kemi një ligj, ha? Dhe paralelisht kemi një realitet tjetër, një realitet patronazhi dhe korrupsioni që është paralel me ligjin.
ne po nuk eliminuam këtë paralelizëm, po nuk e bëm një ligjin dhe praktikën, ne nuk do zhvillojmë dot vendin ton. Nuk ka rëndësi, ne mund vimë teza të bukura, kjo ekonomia kështu, ky zhvillimi qendër biznesi, zonë lirë, etj etj, këto janë të gjitha llafe, këto janë të gjitha fasada. Për aq kohë sa ne kemi dy realitete, një në ligj dhe një në jetë, Shqipëria do jetë një vend ku çdo njeri që ka dy parë mend, qoftë në kokë, qoftë në xhep, lek, nuk do investojmë në të plot. Okej, megjithëse gabimi që ne kemi. Zoti po e xhunë kisha edhe në çështjen ose në koncept, nëse ju jeni për një shtet të vogël dhe nuk po flasim për mos zbatim ligje, supozojmë që në këtë vend do të vinë nesër kushtet që të zbatohet ligji pavarësisht se është problemi më i madh që ka Shqipëria. Pra jeni për një shtet të vogël apo një shtet shumë social, kemi shumë vende sociale siç është Zoti Minga, vende nordike për shkak të bëhet një shtet dhe një shoqëri ku ajo që është miratuar në ligj të zbatohet në realitet në mënyrë të njëtrajtshme, në mënyrë të barabartë për gjithë qytetarët, unë nuk do jem pjesëmarrës në publikën në Shqipëri. Pra po thonë që sepse pjesën ideologjike, pjesën ideologjike mjaftoi e bëj dhe si votues, si qytetar i angazhuar, si protagonist, nuk më ka motivuar ideologjia, më ka motivuar padrejtësia përpara ligjit që ne kemi. Kur në qoftë se ne do të arrijmë këtë gjë, në qoftë se sfida do të arrijmë këtë gjë, qoftë edhe mas 4 vjetësh, atëherë le të dalin të tjerë dhe të vazhdojnë luftën ideologjike, nuk jam interesuar për atë pjesë. Pra për ju sfida më e madhe është zbatimi i ligjit. Absolutisht, nëse nuk bëhet ajo, çdo gjë tjetër është në ajër. Çdo reformë që bëhet është në ajër, është thjesht llafe të bukura dhe nuk ka afar efekt, siç nuk ka pasur për 25 vjet efekt. Po zbatimi i ligjit për një forcë politike lidhet thjesht vetëm me qeverinë ose me parlamentin, nuk zbatimi i ligjit më pas. Po, dhe ka disa ne sot në letër kemi republikë parlamentare. De facto ne kemi republikë ekzekutive apo kryeministrore. Pse? Sepse aty bëhet patronazhi. Patronazhi nuk e bën dot parlament për çdo njerëz që do të marrësh në punë. E bën nëpër zyra, nëpër ministri, nëpër drejtori, që është ekzekutivi. Ndryshimet e kushtetuese të vitit 2008 kanë institucionalizuar kontrollin e një individi, qoftë kryetari një partie apo një tjetër, ndaj parlamentit shqiptar. Zoti Bojaxhi, më vjen mirë që keni këtë qasje, pavarësisht se ka shumë pikpyetje, megjithatë do t'ju pyes për si arrihet kjo gjë. Kemi pasur dy sfida. Pikpyetjet vijnë sepse ne nuk besojmë tek vota ronda tek vetja jon. Kur jo, ne fillojmë besojmë tek vota tek vetja jon, do bëhen edhe këto gjëra. Po për shembull dy herë të fundit që është votuar, kemi pasur një fitore të bindshme të Partisë Socialiste dhe pavarësisht se mund duken testet vogla, po janë për të marrë në konsiderat, zoti Bojaxhi, dhe të dyat, si e shpjegoni, pavarësisht retorikës suaj, që nuk e keni vetëm ju, e kanë shumë të tjerë, për një qeverisje me shumë probleme, me shumë shkelje të ligjit, sërish qytetarët votojnë se vota është nesër që do i jap mundësinë, nëse jeni apo jo. Zoti Minga, që të mos ngatrohemi, unë nuk e di kush mund ta ketë këtë retorik tjetër, unë di që këtë retorik që unë po flas, unë e kam zbatuar dhe kam mishëruar me punë kur kam qenë institucione publike. Po. Për këtë gjë me që po flasim dhe për vettingun, siç thash dhe çfarë, ne duhet që të kemi vetting, jo vetëm në sistemin e drejtësisë, por në të gjithë ekzekutivin shqiptar në pozicionet drejtuese të saj. Po kush do ta bëjë? Se është një ndeshje interesante. Ata që do bëjnë vettingun e gjyqtarëve, ai komision do bëjë edhe për politikën dhe për ekzekutivin. Po. Dhe për këtë gjë kam ofruar dhe ju ofroj edhe juve, unë mendoj që të gjithë ata që kanë qenë drejtues shteti dhe dalin para kamerave, para qytetarëve, duhet të kalojnë test poligrafi. E kam ofruar veten time, test poligrafi para kamerave, dhe këtë gjë ju duhet ta bëni jo vetëm me mua, por me gjithë ata që kanë qenë drejtues të çdo lloj institucioni të rëndësishëm që ka pasur shoqëria shqiptare, sot apo në të kaluarën. Në qoftë se duan që këta njerëz, siç po e bëjnë sot, të dalë para qytetarëve dhe votuesve dhe të prezantojnë një platformë të re, një program të ri, një përqasje të re. Kështu që për sa i takon fjalëve, mund të kenë të tjerët. Unë kam dëshirë të mendoj që këto fjalë unë i kam mëshëruar me punë dhe me djers. Po. Për sa i takon pyetjes tuaj që kishte të bënte me votën. Vota që shkon tek e majta për momentin. Unë kam qenë dhe dje në emision te Top Channel në lidhje me votimin e kolonjës. Për mua këto që sapo thash konfirmohen nga ky votim. Sot qytetarët shqiptar, edhe në votimin që kanë pasur në Tibër, edhe në votimin që kishin kolonjë, nuk kanë dy alternativa. Kanë dy parti përballë njëra tjetrës që kanë të njëjtin model. Modeli është unë të ofroj vend pune. Nëse deri dje fenomeni më i turpshëm që ne kemi si shoqëri dhe kemi trajtuar dhe jemi edukuar në shkollë duke trajtuar të tillë ka qenë gjakmarrja. Po. Mund të vazhdoj akoma në pak zona të Shqipërisë, por ka qenë fenomen shumë i fortë para luftës së dytë botërore. Sot fenomeni i gjakmarrjes është zëvendësuar në mënyrë totale dhe është institucionalizuar në mes partive politike me fenomenin e punëmarrjes. Po. Këto parti nuk ofrojnë alternativa për një ekonomi më të mirë për një të ardhmen.
Këto parti thjesht u ofrojnë njerëzve pazare individuale. Kjo është arsyeja prandaj që pse dhe ligjet në parlament nuk kanë aq vlerë, sepse nuk ka rëndësi çfarë miraton parlament, është se si e zbaton dhe si ja bën favorin një individi apo një tjetër. Kështu që në këtë këndvështrim, qoftë qytetarët në Tibër, qoftë qytetarët në Kolonjë, nuk kanë pasur alternativë për të votuar, kanë pasur dy parti me të njëjtin model. Prandaj dhe vota që ne kemi bërë gjatë këtyre 25 viteve që mund të kemi ndëshkuar njërin në parlament nuk ka funksionuar, sepse kur dy të ashtu quajturat parti kryesore kanë të njëjtin model, nuk ka rëndësi ndëshkon njërin tjetrën, modeli është i njëjtë, qeverisja është e njëjtë, siç edhe ka treguar dhe koha. Kështu që Shqipëria nuk ka nevojë për parti të re, as për Sfidën si parti e re vetvete, as për çdo lloj parti tjetër. Shqipëria ka nevojë për alternativa të reja dhe këto alternativa mund të bëhen vetëm kur qytetarët të fillojnë të angazhohen dhe të marrin në dorë këto institucione politike, mos ia lënë politikanëve, mos ia lënë as Gjergj Bojaxhiut, as Denis Mingës, po të vinë dhe thonë kjo është partia ime, vullneti është imi, ti zotri, maksimumi që do bësh, është do dalësh do thuash ato gjëra që unë duhet thuash dhe të më profesosh mua, dhe jo një grup, një klan, një grup oligarkësh e tjerë e tjerë. Me qëse kemi edhe 4 minuta, zotë i Bojaxhi, e ju përmëndet një nga kriterët që keni vendosur në statutin, dhe themi, provizor të partisë, në Mosgaboj, sepse do keni zgjedhja, po jo, dhe zgjedhjen e forumeve, atë të mos koalicionit me asnjë nga partitë parlamentare. Keni kriteret të reja për shoh sa herë për sa vite do të jetë në mandat kryetari apo keni gjëra të kësaj natyre? E kemi ndarë drejtuesi partisë me drejtuesin politik nuk mund të jetë një figurë. Po. Të dy drejtuesit duhet të jenë me kufizim mandatesh, me dy mandate. Dhe për të mos ndodhur ajo që ndodh shpesh herë në Shqipëri ku çdo gjë ja gjej manën, dhe kemi modelet e dekanëve dhe rektorëve që mbasi bëjnë secili nga 8 vjet rotacion me njëri tjetrin. Po. E kemi penguar dhe këtë gjë dhe kur mbaron periudha e mandatit nuk e drejtë kalosh në garë në një mandat në një pozicion tjetër pa kaluar një fatkor në këtë mënyrë për të prishur ato pazaret apo kapja e sistemit. Kështu që siç të thash, kemi bërë një analizë të detajuar të gjithë pisliqeve që kanë për partitë politike dhe kemi ndërtuar mekanizma që këto pisliqe të mos ndodhin. Në thelb kemi marrë një model normal perëndimor dhe kemi vaksinuar dhe imunizuar ndaj smundjeve që ne kemi në këtë vend. Sfida për Shqipërinë është si sfida për Everestin, ju e keni provuar zoti Bojaxhi, po bashkë le themi udhëtarët tuaj në parti janë sfida, të zotë të ngjiten Everestin. Sfida për Shqipërinë absolutisht është më e vështirë se sfida për Everestin. Sfida për Everestin nuk ishte thjesht individuale, ishim 6 individ, të 6 ngjitëm, jam shumë krenar që e drejtova atë ekip për të ngjitur Everestin. Por padyshim që sfida për Shqipërinë është më e vështirë sepse kërkon bashkëpunim nga më shumë njerëz, kërkon besim që duhet t'japin më shumë njerëz. Dhe unë jam i bindur që ky besim nuk mund t'jepet duke ndenjur në koltuk. Ky besim mund t'jepet vetëm duke ardhur, duke komunikuar me njëri tjetrin, duke bërë diçka me njëri tjetrin, duke ndërvepruar dhe vetëm në këtë mënyrë neve do na shtohet ose do na paksohet besimi në njëri tjetrin. Nëse shqiptarët, që sfida fillon me veten tonë dhe pastaj me të tjerët. Nëse shqiptarët nuk ju votojnë zoti Bojaxhi për të qenë përfaqësues në parlament, ju si parti, po them, do të vazhdoni sërish të jeni pjesë e politikës apo mbyllet këtu? Unë mendoj dhe besoj që për aq kohë sa ne ndjehemi vetëm të papërfaqësuar, për aq kohë sa e kuptojmë që janë me dhjetra mijë qytetarë të ndershëm, punëtor, profesionistë të cilët nuk janë përfaqësuar, që taksat e tyre përdoren për të bërë pazar, korrupsion, patronazh etj. Ne nuk do të ndërpresim betejën tonë. Nëse neve nuk arrim sot që të përçojmë atë mesazh dhe ato vlera që neve besojmë, do reflektojmë dhe do vazhdojmë betejën për më tej. Beteja nuk është për 2017-ën. Beteja nuk është për të fituar pushtet. Beteja është për të fituar përfaqësim për këto vlera dhe këto shqetësime që ne kemi. Dhe i pyet fundit, e keni frikë grabitjen e votës duke qenë se jeni një parti e re nesër? Neve nga eksperjenca. Që mund të thotë justifikim pas zgjedhjeve? Nga absolutisht ju e dini shumë mirë që në garën e Tiranës un mund të jem për herë të parë një kandidat qytetar urban që doli në një garë politike, pavarësisht se ishte lokale. Dhe mbas garës ju e dini shumë mirë që unë dola dhe thash votat tona u numruan, kemi probleme me procesin, se si bëhen, se si numrohen, se si na pengohet, por pavarësisht dhe për te këtyre vështirësive, ne arritëm që gjithë procesin e numrimit ta mbikëqyrnim, dhe përderisa jemi të bindur që votat në garën e Tiranës u numruan të gjitha një nga një,
dhe nuk është prekur asnjë votë që qytetarët na dhanë, kemi besimin e plotë dhe absolut që kjo gjë do të ndodhë përsëri në të ardhmen. Nëse do kishim ndonjë sinjal që diçka do ndodhte ndryshe, ne do ta ngrëmë zërin. Fakti që ne nuk e ngritëm zërin, jemi të bindur për atë proces që ndodhi. Procesi ka shumë korrupsion në mënyrën se si premtohen qytetarëve, se si u bëhet presion, por nga momenti që vota u fut në kuti, ne aty arritëm që atë votë ta mbikëqyrnim dhe jemi të si thua të sigurt që kjo votë do të numërohet përsëri. Do të bëjë gjithë të kënaqësi dhe besoj do të jepim mundësinë vitin tjetër që t'ju kemi sërish në studio, sepse besoj fushata do të jetë nxehtë në pranverën e 2017-të. Dhe suksese me sfidën për Shqipëri. Ju faleminderit zoti Minga, po uroj që ne takojmë më shpejt se vitin tjetër. Dakord. Okej, okay, ka qenë zoti Gjergj Bojaxhi, përfaqësuesi i partisë Sfida për Shqipërinë, me një bisedë mjaft këndshme në lidhje me atë çfarë mund të jetë një alternativë e re për 2017-ën për qytetarët shqiptarë. Kemi ardhur në fund të 45 minutave, do të ritakohemi me një tjetër personazh ditën e premtë. Bashkë, natën e mirë dhe miropafshim.